Për ty Isuf, ti e di shumë mirë. Unë gjuj me kallash, me pistoleta, jo për fitore. Bashkë me ty, krejt shqipe e dini mirë, kemi gjuj. Shaban, Isuf, dy vllezër nga Prenjasi, e shkruj tekstin. Krejt si sen, nuk miku, pini, internet, ku flet, shqipe. Ti guxo, po fjalë, shokët si pre, kuneci, melodi, melodia e shpirti dhipi i ma halës marsiti, e neset si fitili, nga Prenjasi ku do dal gjiro, me makinë krejt, me bin ty qakullu, po shokët e mi, kjo është hiti, po e shkruj me shpirt, për dy shokët e mi, që ngelën në zemrën tim s'maro, teksti im s'maro, jeta im s'maro, historia me rimat e mi, Prenjasin për ato boj gjithçka në jetë. Isuf, Isuf, ti e di mirë në jetë, se se nal gjithmonë, unë eci shumë fort, industrin duhet me jetu, qa shkruj se e shkruj për ju, se se nal, sa po shkruj, po jeni melodia me shpirt, e shkruj për shokët gjithmonë, se se nal, do e shkruj derisa krejt më thaj edhe marijuana që pi, krejt se sene overdose, na te di, na te di, ti ndërtu rimat, si ku me qe perandori, për shokët s'ka rekthim, po e di marsit artist që nuk vdes, ndizet për Prenjasi shumë mirë.